Gasot, në ndajnë vetëm 4 javë nga dita e mbajtjes së zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prillit. Prandaj i ftoj të gjithë qytetarët e Durrësit, Tiranës, Elbasanit dhe gjithë Shqipërisë të bashkohen nismës dhe nënëso krimin zgjedhor, ku çdo qytetar duhet dhe mund të denoncoj dhe të demaskoj çdo veprim që përbën shkelje të së drejtës themelore të votës dhe që minon procesin zgjedhor dhe besimin tek zgjedhjet e lira. Krimi zgjedhor godet dhe dhunon vullnetin e zgjedhjes, instalon autokracin dhe minon demokracin duke përdosur kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, të drejtat, liritë dhe vlerat universale që mbrohen prej saj, ku çdo e drejtë buron pikërisht nga vota e lirë, nga zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Rreziku i intimidimit votuesve dhe i shitbleres votës është i pranishëm dhe kërcënues. Prandaj të gjithë bashkë duhet të bëhemi barikad për të ndaluar një herë mirë këto veprime të shëmtuara dhe të papranueshme për një vend demokratik. Ne duhet të denoncojmë hapur dhe pa hezitim çdo krim zgjedhor. Për këtë arsye, i kam hapur rrugë kësaj nisme për të realizuar një proces zgjedhor sa më transparent, sa më të qetë dhe sipas standardeve europiane, për mbrojtjen dhe respektimin e të drejtave dhe lirive themelore kushtetuese, ku e drejta e votës është ajo më kruciale. Prej dy ditësh kemi vendosur në dispozicion të gjithë qytetarve një dritare të re të mbrojtjes së votës lirë me moton denonco krimin zgjedhor. Kjo dritare shfaqet në faqen e institucionit të Presidentit të Republikës dhe çdo kush mund të denoncojë çdo fenomen negativ që ka lidhje me procesin zgjedhor nga kushdo.